Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë lëshkuesve nga unë Handicap Gjumë, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do të një së pari me titull kryesor të gazetave për sot, jemi ditë mërkurë, data shënon 2 dhjetor të vitit 2020. E nisim me gazetën Panorama dhe më pas gjithat përditshme që kanë mbritur në redaksi. Shëmë së pari kërë artikullin e gazetës Panorama. Emrat e ATP-s, pra emrat që njofton Agjenci e Trajtimit Pronave, ndahen 5.9 milion dolar pronarët që përfitojnë. ATP njoftoi dje hapjen e aplikimeve për ndarjen e 590 milion lekëve për kompensimin e pronarëve. Gazeta boton emrat e 2250 familjeve përfituese në Tiranë dhe në gjithë vendin. Gjithë emrat mund të lexoni në faqet 11, 12 dhe 13 në brendësi të gazetës Panorama. Integrimi Rama zbulon defekte tek Bashkimi Evropian, Ditmir Bushati deklaron duhen institucione, jo sjellje individuale. Kryeministri flet për Forbes, analiza e ish-ministrit për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëri. Në foto janë pra Edi Rama dhe Ditmir Bushati. Kalojmë në tjera zhvillime, në tjera materiale, rubrika histori apo dosier. Mjeku rrëfen në jetën brenda vilës Enver Hoxhës. Na lejonin të shikonim Rain dhe të dëgjonim Radio BBC. Kardiologu Ahmed Kamberi, pjesë e grupit të mjekëve të ish-diktatorit, raporti për sëmundjen ishte sekret. Rami Zalia u informua vetëm pas vitit 1982. Shohim pra, lezoni faqet 14-15 në foto janë Xhmi dhe Enver Hoxha dhe në këtë foto Ahmed Kamberi. Kalojmë në tjera zhvillime, flasim për situatën e pandemis. Basha propozon shtes 2.000 lek në muaj për pensionistët. E rritet edhe numri personave që janë në terapi intensive. Leksi i druve atentati si u plagos në shpatull biznesmeni. Kalojmë një tjetër ngjarje të rëndë regjistruar në Vlorë, breshëri makinës vritet me 10 plomba 27 vjeçari. Në këtë foto është viktima Benjamin Bezhanaj. Reagon edhe Luan Daci, vendosi fatin e gjyqtarve, antari kolegjit posaçëm të apelimit dënohet me një vit burg. Në foto është Luan Daci. Shkurtimisht së fundmi, opinionet e ditës së sotme, Agron Gjekmarka i shkruan, paradoksi Skënderbeut që duan neo-otomanët në Prizrenin e lidhjes shqiptare. Të plot, mund të lexoni në faqen 17. Një tjetër shkrim vjen nga Fitim Zekthi, nuk ushty hapja negociatave është izolimi që i bëhet Ramës. Edhe së fundi nga pajtim Melani, si shmangen kartelet dhe korupcioni me ligjin e ri të prokurimeve. Këto ishin edhe tre opinionet, analizat e ditës sotme, ishin në gjitha materialet e gazetës Panorama, kështu që ne përfundojmë të përditshme, vjojmë me një tjetër, është gazeta tema e radhës. Do të shohim së pari zhvillimin kryesor, e kemi në këto momente edhe në ekran. Fundi i një monopoli korruptiv. Çmontohet mina me sahat që Berisha i la ekonomisë dhe Partia Socialiste e toleroi 10 vite radhë dhe fitime maramëndëse. Bëhet fjalë pra për kolaudimin apo kontrolin teknik të automjeteve, fundi i një monopoli korruptiv. Ne do të vijojmë më tej. Gjyqtarin Eritan Cena bleu prona në Shqipëri dhe në Gjermani duke shfrytzuar dhurata dhe hua nga personat e lidhur me krimin. Blerja e pronave në Shqipëri dhe Gjermani duke shfrytzuar dhurata dhe hua nga personat e lidhur me krimin, shitja e makinave me çmime më të larta se sa çmimi i blerjes, si edhe vonesa dhe zvaritë e proceseve gjyqësore në Vlorë bindën. Situata drejt përkeqësimit e infektimet mund të arrijë 1000 raste në ditë. Vaksina kundër Covid në Shqipëri vjen brenda periudhës mars-prill të vitit ardhshëm. Reportazhi i panjohur i vitit 1933 në Tiranë ujin e sillnin me gomar, por të gjithë i kishin këpucët të lustruara.
Në fillim të viteve 30, kryeqyteti shqiptar Tiranë, nën kujdesin e veçantë të qeverive të asaj kohe dhe personalisht të mbretit Zog, nisi të formonte fizionomin e tij si një qytet modern i përmasave europiane. Kalojmë në pjesën e sipërme. Ilir Meta del hapur mbështes çdo lëvizje për rrëzimin e Edi Ramës. Berisha Family, pra familja Berisha, faleminderit Angela që më në fund e njohe kush është Rama i vërtet. Europianët i shpenzojnë parat për të argëtuar shqiptarët për të ushqyer. Në brëndësi kemi edhe opinionet, analizat e ditës sotme, janë 4 materialet pasqyruara në faqet 8 dhe 9. Nga Ben Andoni kemi mundësi të lexojmë, e shohim edhe me detaje. Pse nuk ndërgjegjësohemi dot për COVID-19? Pra kjo është ajo çfarë shkruan Ben Andoni. Pse nuk ndërgjegjësohemi dot për COVID-19? Ndër të tjera analizon. Mbase jemi një popull që nuk rritemi kurrë, ose më sakt na nevojiten masat shtrënguese, sepse jemi të bindur vetëm ndaj dhunës. Jo, po ta thuash këtë je nostalgjik, enveristi çmendur. Aman, po të bësh konspiracionet, tallesh me shtetin tënd ku ke vetë pjesë je i nderuar. Opinioni radhës nga Astrid Patozi. Votuesi që do të zgjidhja, kjo është ajo çfarë shkruan Astrid Patozi. Të jeni të sigurt që ky lloj votuesi nuk është as i rrallë dhe as i vështirë për të gjetur. Ai nuk është shqiptar i panjohur, por është nëna, babai, fëmia, vëllai, motra, miku dhe shoku yt në shumicë i përfaqësuar, i papërfaqësuar dhe i dhunuar prej 30 vjetësh nga një pakicë pengmarrësish, të cilët kanë emra dhe mbiemra. Opinioni radhës nga Spartak Ngjela, shohim shkrimin për atë avokat Ngjelës. Shqipëria një parshallok i shëmtuar, i jap se na refuzoi Brukseli. Ndër të tjera avokat Ngjela shkruan dhe ky është edhe presioni i Brukselit si një ndihmë direkte ndaj popullit shqiptar. Dhe sigurisht që kanë të drejtë, dhe sigurisht që ky presion do ta shkatërroj pashallëkun në Shqipëri, sepse në këtë proces drejtësie shoqërore në Shqipëri, një forcë të epërme po ushtron veçanërisht edhe politika amerikane. Opinioni fundit nga Bledi Lumani, e shojmë pak shkurtimisht, përse do duhet të kthehej një iri në Shqipërinë e Lulzimbashës. Bledi Lumani, ndër të tjera analizon, ndaj thjesht është i pabesueshëm si shpresa e të rinjve, sidomos pastaj nëse i shton edhe faktin se ai po ju kërkon atyre që të kthehen në Shqipëri, ndërkohë që në krah ka pikërisht ata prej të cilëve shumë prej tyre u larguan. Këto ishin edhe opinionet, komentet e ditës sotme, përfunduam gjithçka të pasuruar në gazetën Tema, gjitha materialet e kësaj të mërkurë zhvendosemi me gazetën Dita. Kjo artikull dhe nga Gazetën Dita vjen nga Viktor Malaj, e kemi në këto momente edhe në ekran. Viktor Malaj shkruan në mjaft më. Mjaft më me komisione parlamentare që kërkojnë të nxjerrin përfundime juridike, që propagandohen për qëllime adhetare dhe progresive dhe ju shërbejnë vetëm qëllimeve të politikës partijake. Ideja për të krijuar një komision parlamentar rreth raportit të prokurorit zviceran dhe avokatit të Serbisë Dik Marti është sa e lehtë aq edhe padobishme, sa e panevojshme aq edhe pabesueshme. Me një hetim dhe raport të tillë ne i ruajmë të poshtmet Dik Martit, si prekim mas një qime Serbisë dhe bëjmë të zgërdhjet politika e pandershme europiane. Plotë lezoni në faqen 2, pra mjaft më nga Viktor Malaj, është kryartikulli në numrin e ditës sot me Elci Mëtej. Në brëndësi më lezoni, masat anti-Covid, a do të mbyllet fundjava, çfarë do të vendoset sot? Etërit tua ju rështuan me humbësit, vjen shkrimi nga pajtim Bello. Nga pëllumb vreka, keni mundësi lezoni, rëfimi i hekurani sajt, Gjevdet Mustafa, para se të vriste veten, kërkoj që të takohi me kadri hasbion. Edhe një zhvillim fundit në pjesën e sipërme, në pjesën ballore të gazetës Dita, e kemi në këto momente në ekran, dalldia filoserbe në dëm të rajonit, nga Shaban Murati, diplomat, pse Shqipëria duhet të rivlerësoj strategjin dhe taktikat e saj në politikën rajonale e në qëndrimet ndaj Serbisë dhe ndaj politikës së paqëndrueshme rajonale të bashkimit Europian. Të plot mund të lexoni në faqen 4. Përfunduam gazetën Dita, gjitha zhvillimet e pasqyruara në këtë të përditshme. Vjojmë tej në këto momente me gazetën Koha Jon.
Bashkimi Evropian rrëzon qeverinë Rama. Ky është pra kryeartikulli, Bashkimi Evropian rrëzon qeverinë Rama. Brukseli i mbyll derën rilindjes për herë të shtatë. Vendimi për negociatat nuk jepet me këtë majorancë, por vetëm pas largimit të saj më 25 prill. Ndaj duhet që gjithë popullit të shkojë në votime si në një referendum popullor kundër mafjes, oligarkisë dhe korrupsionit. Me dështimin e negociatave duhet që kryeministri të jepte dorëheqjen dhe të kërkonte falje shqiptarëve. Shohim të tjera materiale. Monika Kryemadhi me një apo me dy lista, objektivi opozitës është i qartë të rrëzojë këtë qeveri. Editorial, një qëndrim redaksional i gazetës Koha Jon, ikje të rinjve nga Shqipëria dhe rehatia e kryeministrit nga shpopullimi. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, qytetarët janë në luftë me pandeminë dhe pambështetje ekonomike, Rama mendon vetëm për oligarkët. Reforma në drejtësi, gjykata dënon antarin e kolegjit posaçëm të apelimit Luandaci, vetingu vihet në pikpyetje. Raporti fondit monetar ndërkombëtar, jo rida tabaku, buxheti shtetit ka dalë jashtë kontrollit, qeveria të ndaloj shpenzimet. Ishë deputetja Partisë Demokratike, Grida Duma, procedurat e rindërtimit po të rriqen zvarë prej hajdutve të fatkeqësisë. Mbetemi në gazetën Koha Jon, kreu lëvizje socialiste për integrim në Tiranë, për parim Spahiu, 25 prilli referendum për të kthyer Shqipërinë në kursin evropian. Ligji policia do përdoret politikisht në zgjedhje. Partia Socialiste rrëzon dekretin e presidentit. Negociatat kreshnik Spahiu, Rama duhet të jap dorëheqjen pasi dështoi me Bashkimin Evropian në plotësimin e kushteve. Së fundmi për gazetën Koha Jon, historiku, shkrimet më të mira në 30 vitet të kësaj gazete, botuar më 31 mars të vitit 1996, Zamir Dule deklaronte 2 prilli krimi që u farkëtua në mister. Botuar më 2 prill të 96 nga Sokol Balla, kujtes për studentët gazetaruc që deshën të bëjnë gazetar duke qënë anonim. Edhe botuar më 5 prill të vitit 1996, interviste Edi Ramës nga Parisi për gazetën Koha Jon. Edi Rama thot, në Shqipëri ndihem si një trung i cunguar, i hedhur në një lum, ku ujët e përplas me forcë andej këndej. Aty pikat e referimit janë me përplasje dhe jo organike me filozofin time krijuese. Në Tiran nuk gjenjë atmosferë vërtet shoqërore, për gjithësisht atje ndjen vetë shurrejtje, mos kuptim dhe gjelozi, që del për jasaj lave shkatruese të ignorancës. Ishin gjitha zhvillimet e gazetës Koha Jon, çdo materiali mund që mi pasiruar edhe në numrin e kësaj të mërkure. Kalojmë së fundi në këto momente tek Panorama Sport. Marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. Dede, ngo i mirë pritur, dua Tiranë vrasëse në derbi. Intervista, treneri Bardhe Blu, do të bëjmë gjithë çka për ta mundur Partizanin. Michael është një kujtim i bukur pozitive nëse rikthehet. Vjojmë më te me futbolin dhe me sportin në vend së pari, opinion nga Artan Shyti, të shesësh dhe të blesh Vllaznin. Opinionin e Artan Shyti e lexoni të plotë në faqen 7 në Brëndësi. Ish fantazisti, kriza e golave Mancaku i jap se vuan Teuta. Mes fushori, Limaj Kuksi lufton vetëm për titull. Ibrahimi fiton Partizani, Daja del kampion. Ish mbrojtësi, mungesa e tifozve e zbeh derbin, por jap se do të jetë një duel i veçantë. Flet Gjagji, Sejdini, Apolonia si një parcel eksperimentale. Shënë zhvillimin nga futbolu europian në këto momente me Champions League në vëmëndje. Lukaku dhe Vari mbajnë gjallë Interin, Conte ka deklaruar e merituam. Në këtë folë është momenti festimit golit në ndeshjen Borussia Mönchengladbach Inter me rezultatin 2-3. Grupit shmendur dhe frik nga aliansat ja skenari që kualifikon Interin dhe Realin e Madridit. Shohim pak rezultatet Champions League, djenë luajtur këto ndeshje dhe janë arritur këto rezultate. Lokomotiva Moskës Salzburg 1-3, Shakhtar Donetsk Real Madrid 2-0, Atalanta Midtjylland 1-1, Atletico Madrid Bayern Munich 1-1, Borussia Mönchengladbach Inter 2-3,
Porto Manchester City 0-0, Liverpool Ajax 1-0, Marseille Olympiakos në shifrat 2-1. Sot luajnë këto ndeshje Bashak Shehir Leipzig, Krasnodar Ren, Klub Brugge Zenit, Borussia Dortmund Lazio, Ferencvaros Barcelona, Juventus Dinamo Kiev, Manchester United Paris Saint-Germain edhe Sevilla Chelsea. Ferencvaros Barça, Messi mungon, Mirto Zuni, Çaja se s'kisha lek për furgon. Ecim mëtej, Real Madrid, Shaktiori i jep leksion, Zidane ka deklaruar nuk do rishem. Juventus, Ronaldo do golin e 750 Pirlo për treneri ka deklaruar nuk pranoj më barazime. Edhe së fundmi, Itali, Fabio Capello, Milani të besoj tek titulli Ibrahimovic bën çudira. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kishte gjithë pasqyrë shtypit për ditën e sotme, mërkurë 2 dhjetor për vitin 2020.